Pasi kishte pritur 100 vjet në errësirë, grushti i hekur të Jeonit, më në fund kishte gjetur Martin, trashëgimtarin e tij. Por a do të mund të arratisen Marti dhe miqtë e tij nga mizëria e ninxave që ishin dërguar nga ndjekësit e generalit për t'i gjetur? Por t'i përkejsuar më tepër gjërat, Von Reimer, i presidenti i kullës së hekurt, kërkon të kap me dëshpërim thjeshtrën e tij, Erin. Çfarë plane sekrete ka ai? Do ta zbulojmë së shpejti. Kaq të madhe, një moment apo një qas që të mund të ndaj. Po do të qeshësh me mua dhe një bot më të mirë do shikosh më pas. Vendrat pa fund do të kesh dhe me ty do t'jem për gjithmon. E zemrën të ty do t'kem unë për gjithmon. Trashëgimtari i grushtit. Kjo është? Po, tani jemi mirë. Ata s'mund të na ndjekin deri këtu. Sa vrap që bëm. Është më e vështirë me katër këmbë se sa me dy, e dini? Marti, unë jam një qelë robot, jo një makineri stërvitjeje. Ty që e ta bëndin dhe si punon kjo? Po, më si hodhi lart atarojet me një goditje të vetme. Çfarë? Prit një moment. Mos do të thuash që ata unë poshtë nga fuqia jote? Jo, nuk e thash. E bëri vetë këtë gjë. Si kur t'ishte një robot i gjalla, ku di unë si çfarë? Kishe pasi të na sulmojnë ne? Grushti ka që si ke halin më që që mëndur gjë? Qfar gjëje të bukur që gjeta? Ti je hotaq komplet, si ke halin ti? Përsërin gathët pas gjithë kësaj praktike? Më çmendët të paaftët? Më falë, olele juri. Tani kërkosh e njestrën ton, atër i morë kjo. Shef, kam të gjuar gjërat frikshme për akta ekskavatoristët njërzor. Ata vjedhin pjesë të robotve. Po, edhe nëse nuk shikon, ata të kamin dhe të marin qarqet. Po. Ju mare hutaq, s'keni mësuar as gjë këto tre vitet e fundit, mos e bëm gjitha të stërvitje që ju të keni frikë që në rastin e parë. Kujtoj janë i gjithmon vetës, fjalet e fundit të Spinozës, hajdutit më të madh të gjitha kohërave. Miq robot hajdut. Nuk ka asgjë që s'mund të vjedhet në këtë botë. Vetëm se do një herë është shumë vështirë. Marti, shikoti. Po e shtrëngon krau, apo jo? Qëfar po thua kështu, edhe mua më dhëmë. Atëherë pse nuk të iqet, pse, pse? Po nga ta bjumë, pse? Dhe nëse ma shikon babi këtë gjenë dorë, do të tërbohet fare. Iqe! Një sekund, më letë shtimë, të shtimë, Marti! Po ma përdrejmë qafën! Më ndimo të lutem, Eli, më ndimo! Mirë, prit pak! Buton! Buton! Tu shtërbërua hunda! Së për të qeshur! Prit, më lërmë! Buton! Nuk e kuptoj se të shka përqeshur! Ej, shef, më thua e qëfar e ka të gjënë të kraoj! Ku shedi nëse... Më duket e shtrejnë! Mendoj se do jetë më mirë që... Iqe me një herë atë gjënë! Të thashë që nuk di se si ta eqë! Hajde këtu! Mirë, në ndryshimi planave, do provojmë të marrim atë! Përë, baje duket një djelosh, ka që mirë sa... Dhe shikoj, pak atë qenin që bërë shurë! A, ju frikatak, doni të shkatëroni misionin e parë! Mos i arruat fjarët e Spinozës të madhë! Po... Iqe, Eli!
mos më shka. Elektrike! Malti, malti. Çfarë po ndodh? Jo përsëri. Jo. Ku shkoj ai? Çfarë? Nuk na prit ai ne? Mirë pra. Mjaft tani. Mos u shqetësoni. Ti ku nuk e di se ç'po bën Marti. Marti, Marti. Kjo nuk do të dal. Çfarë të bëj un tani? Mrekulli. Besoj se s'mund të themi që ishim për shëtitje. Përshëndetje. Cila është kjo shoqja jote ere? Ç'kemi babi? Marti, në çfarë të lashi e futur tani? E po babi, ç'të të them? Nuk është ashtu si mendon ti. Unë nuk e kam marrë tek zona e ndaluar. E po e hoqa, më në fund. Unë shkova në zonën e ndaluar, por dua të them që nuk e vodha. Kjo gjëja këtu e më kafshoj vetë. Pastaj doli një dritë. Çfarë? Grushti? Shef, çfarë po bën aty? Sigurisht kisha të drejtë. Ajo është një gjë e jashtëzakonshme. Do ta vjedh me çdo kusht. Cili është plani, shef, tani? Për momentin, vrapuni! Shef, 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 shef! Tjetër do të të shkatroj vetë. Charlie, dil nga ky korridor sekret. Mos shiko mbrapa. Por mjeshtër, ik. Por largo. Mjeshtër. Ti duhet të mbijetosh. Charlie, po të besoj djalin tim, Martin. Generali do të rindërtohet së shpejti. E vetmja gjë që mund të luftoj kundër ti është grushti e unit. Kështu unë poshta i 90 vjetë më partë. Marti është pasardhësi vetëm i familjes së Grushtit. Gafi, roja i familjes, ka për detyrë të ruajë të sigurt Grushtin. Një ditë, ai do të vijë ta kërkojë Martin, por deri atëherë, kujdesu për djalin tim. Pra koha erdhi më në fund. Shpresoj që ti jesh gati, Marti. Nuk e kuptoj përse më ndimove sot. Nëse do të dije se çloj njerë si shmëndjekin mua. Më falë që të futa në këtë të mështë. Jo, qëfar po thua kështu? Ishte mrekulli që jo dha Maxve atë që meritonin. Edhe me qëra fjala, unë fola me babin dhe ne vendosëm që do të donim që ti të rjeme ne.
A nuk duket i mrekullueshëm qielli sonte? Ta shiko pak, sa shumë yje. Nuk e kam parë kur qiellin me kaj shumë yje. Shiko, duket sikur lëvizin. Qfar? A i së shtyll, është një didëllon shkretëtire. Një didëllon shkretëtire? Po, është një loj insekti veçan që lëshon drit. Do njerë, kur s'kemi bateri, kapim një tufë si ato dhe i mbyllim në një vazo. Pasta i varim si kur t'jen lampa. Wow, duken shumë të bukura. Mirë, atëherë të ta kap një për ty. E kam bërë me miliona herë këtë gjë. Se që ta dishti, Ili, unë jam profesionist për këtë. Ej, kujdes. Qetëso, vajzë, jam profesionist të thash. Tani, do ta kap një për ty. Ja edhe pak. Thuaj se e kapa. E kapa një më duket. Sigurisht, kapiten, ishte një grusht i mrekullueshëm. Patetike, ju më poshti një fëmijë, një kënjeshtër për të mbuluar pasocin tuaj! Kapiten, jemi gati! Por është e vërtet, kapiten. Kulla e hekurt mbetit pajisje prej hekuri më e rëndë që është prodhuar në këtë hemisferë. Si do qoftë, është e vërtet që e kemi rritur prodhimin në të gjitha zonat e shkretëtirës. Po thuaj se kemi mbaruar të gjitha burimet tona lokale. Dhe në këtë pikë unë mund t'ju them se unë... Zona e 17 e zona e vetme e paprekur që ndodhet në pronësi të kullës e hekurt. Të gërmojmë atje zgjidhja e vetme që kemi. Gërmimin atë vend do të na lejojë të mbajmë prodhim në nivele të njëjta për të paktën 5 vite të tjera. Zona e 17. Kam një plan tjetër më të bukur për këtë. Por zoti president, largoni. Zoti president, është duaj se gati. Njësia qëndrore procesorit u riparua. Goxha pun. Pun e lodhshme që do t'ju shpërblehet. Për të përparuar më te, në toj se në shajili këtu në zonë shtatë. Ani sa po e verifikuan dhe ndodhin e taj. Lam të mirë, Marti. Më të shqetëso, bukurosha, jam mirë. Hej, da të pëlqenë të të shkonim të ndronim vajnë. Dora, grushti. Hej, Marti! Më zgjove! Edhe unë isha duke ndërruar sikur Çalli më kishte bler një qen robot femër të klasit të parë. Edhe ajo më pëlqeu vërtet. Marti? Ili, prit! Më thuaj, ku po shkon kështu? U largove pa më thënë gjë. Pa të gjitha tyre që kemi kaluar së bashku, të pak se s'ku të largoheshe. Dhe një moment më të përshtatshëm. Marti, s'duhet... Ili, pse ike? Çfarë ndodhi? Mendoj se unë duhet të iki vetëm tani. Isha shumë i shqetësuar. Mendova se ata djemë po të ndishtin përsëri. Forca, hip sipër, t'ikim që këtu. Nuk mund të kthehem më mbrapa. Po pse çfarë, si është puna? Sepse... Sepse qëfar? Forca këthejemi! Të lutemi, li këthejemi tani. Po sikur ata rojet e kullës hekur të nga shikojmë përsëri. A
ata po më kërkojnë mua. Nëse unë rri me ty, edhe ju por, do t'jeni në rrezik. Eli, ti nuk e di sa të rrezikshëm që janë. Marti? Oh, përsëri jo. Marti! Marti! Çfar ke tani buton? Te lasha të më dha. Ata. Çfar po thua kështu se nuk të marr vesh fare? Oh jo, na gjetën përsëri. Na gjetën. Dhe ata nuk tallen, po na kapën këtë herë, do të jemi në te lashe të më dha. Marti, pritun. Në fillim dalim që këtë ili, do të flasim më vonë pastaj, dakor? Mos ka rip sigurimi kjo gjoja? Nisini! Ata po shkojnë drejt zonës B22. Ata po shkojnë drejt zonës B22. Zona B22, kapitene. Shkërqyeshe, tani do t'i kapin tek shpella. Marti! Po ecim shumë shpejt! Të lutem këtë alzoje! O, zot, duke që ku po në arin! Nuk ka rrug tjetër! Duhet shkojmë te kodra shkëmbore! Marti, te kodra shkëmbore ka! Ka një maj! Nuk mund të kalojmë atë! E di shumë mirë! Mbahu fort, buton! Do t'a kapërcejmë se s'bën! Do t'a kapërcejmë? Këto janë gjurmët e makinës së Martit. Wow! Ja dolëm më në fund. Janë makineri koti. Herën tjetër mendoj të ecim më mirë. Mos ata po na mbjellin pesëri. Oh, nuk është e mundur! Ne dolëm për para! Shko djathas! Oh! Çfarë? Eli, je sigur që ishte një ide e mirë? Ha? Kam frikë se nuk do dalim dot që këti. Nuk e kam parë kur këtë vënd. Si do t'ja bëjmë? Kam një parandjen shumë të keqe për këtë! Au, Marti, ja ku janë! Ora e lojës mbaroj, fëmi! Është e qartë! Kemi rënë brenda në kurth! Jo nga janë! Një prapa nesh! Marti! Të dorëzojemi! Pëmash sa mundëm! Një sunë për para! Utaq! Kapi një! Që nga që kam fare.
Kjo ishte morë në fund. Nuk mund ta besoj që po e bëjmë gjithçka për shkak të dy fëmijëve. Çfarë është ajo? Marti, Mirje, çfarë? Babi. Ti to duhet të dalësh jashtë. Kapeni, tani. Ti to ti gjatë të lutem. Shko shpejt në një vend të sigurt. Marti! Hey, baba! Tata Charlie! Të shejtan të vogël të ta vras fare. Baba. Shoni me një herë! Tani për tani! Babi! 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 Tete Charlie! Tete Charlie! Marti! Babi! Je mirë, babi! Unë jam mirë, Marti, mos ki frikë. Ne duhet ikim sa më shpejt që këti. Gjithçka do t'jetë mirë, të premtoj, babi. Pra këtë gjë ka kur disur grushti. Lojra të thjeshta fëmijësh, ha?